Eshtrat e personalitetit të shquar të kulturës e të letrave Shqipe Mithat Frashëri mbërritën në Shqipëri. Eshtrat mbërritën aeroportin e Rinasit e rrethorës 9 të kësaj të mërkure, duke plotësuar kështu testamentin e Mithat Frashërit, i cili kërkoi që të varrosej në oborrin e Institutit të Albanologjisë. Homazhet u zhvilluan në Akademinë e Shkencave, ndërsa eshtrat e tij do të prehen pranë vëllezërve Frashëri në parkun e liçenit artificial të Tiranës. Mithat Frashëri la gjurmë si diplomat, politikan dhe shkrimtar. Për kthimin e eshtrave nga Shtetet e Bashkuara në vendlindje të firmëtarit të pavarësisë, Këshilli i Ministrave akordoi një fond të caktuar me qëllim organizimin e procedurave të nevojshme ndërshtetërore.